ministrit të qeverisë. Gjakderla financiare që rëdo, është të vazhdu gjakderla financiare. Vetë vendosja, kena kërku që kena mindalë këto. Kënë kërku pej qeverisë me nalë. Kjo deklarat duket se prishi qetësinë së djeles. Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Fatmir Humolli mbrëmjen e së shtunës kishte plasuar një varë kritikash për qeverinë drejtuar nga lideri partisë së tij, e madje edhe për vetë kryeministrin Kurti. E kryesori në shënjestrën e deputetit të mazhorancës ishte ministri i bujqësisë Faton Peci. Ndaj tij Fatmir Humolli nuk kurseu kritikat më të ashpra. Tash qeveria e Kosovës që është nuk vjen me bisedua, as nuk ka mundësi me bisedua, shon, se është ministri që smer vesh për bujqësi, për është ministri, nuk e dija i që ka të kryen, po a i smer vesh për bujqësi, dhe ta shak i me bisedua me ta. I këmë thonë, duhet me bashkëpunu, kalon pa të lashe. Kësisoj Peci se ligjaditës së djeshme shioj nga afër procesin e mbjelljeve në përarat e Kosovës, me zitën e së djeles kishte gati kundër sulmin. Nuk kam ndonjë koment për komentin e tij dhe nuk e ka diskutuar asnjëherë. Nuk e ka shprehur minimumin e interesimit asnjëherë për me diskutuar një çështje me mua. Unë nuk mundem me bë vlerësimin e asaj se çfarë vlerësimi ka ai për mua. Do të thotë secili ka të drejtë me bë vlerësime për të tjerët, por për projekte dhe ide zhvillimore në sektorin e bujqësisë, unë asnjëherë se kam pranuar një propozim të tillë. Megjithatë, Pecit nuk i mungoi vullneti gatishmëria për takim me deputetin Humolli. Unë jam i hapur jo vetëm për deputet, po për çdo qytetar, dhe do të kontaktoj me secilin fermer, por nuk e di sakt ku e ka ai idenë dhe sa ka kosto financiare. Gjithë deputetet e tjerë dhe qytetarët mundet me u drejtu dhe mundet me i prit në takim për me diskutu. Deputeti Humolli po ati kritika dhe përikjen e të rinjeve nga vendi duke pohuar se qeveria nuk po punon në këtë aspekt.